Të dashur dëgjues të Radio Maris, qoftë lëvdue Jezu Krishti. Gjatë këtyre ditëve të rrugimit të njerëzve për shkak të koronavirus, kisha jonë po bën përpjekje që besimtarit katolik e jo vetëm t'i përcjell me lutje dhe liturgji nëpërmjet mjeteve të komunikimit. Në këtë mënyrë mund të marrim pjesë shpirtërisht në distancë në vepra liturgjike, përveç meshës së shenjtë, eukaristisë me lutje të ndryshme, në mënyrë të veçantë lutjen e mbrëmsores, për çdo mëngjes e lusim bashk këtu në Prishtinë në kriptën e katedrales lavdet të mëngjesit që janë pjesë e liturgjisë katolike. Këto lutje bëjnë pjesë në liturgjinë e orëve, e cila është një lutje zyrtare dhe publike e Kishës Katolike. Në këtë emision, dëshiroj shkurtimisht të bajnë një shpjegim të përgjithshëm për rëndësinë, strukturën dhe mënyrën si lutet liturgjia e orëve. Ç'është liturgjia e orëve? Liturgjia e orëve është lutja zyrtare dhe publike e kishës. Është vepër liturgjike në kuptimin e plotë të fjalës, e cila lutet, recitohet apo këndohet zakonisht në bashkësi, në kor. Shën Bonaventura thoshte se liturgjia e orëve është të përngjamet e koncertit qiellor. Liturgjia e orëve është lutje e personave të kushtuar, i peshkvive, meshtarve, rregulltarëve dhe rregulltareve. Kur një peshkëv, një meshtar apo një rregulltare e reciton apo e këndon liturgjinë e orëve, ai apo ajo bëhet një zëdhënës apo zëdhënëse e të gjithë besimtarëve para Zotit. Çdo prift me librin e liturgjisë së orëve në dorë është si një ambasador i Zotit në tokë, i pajisur me kredenciale dhe autoritet që e ngarkojnë me mision për të shpallur lutjen e adhurimit dhe të falënderimit. Edhe kur liturgjia e orëve lutet vetëm, domethënë pavarësi apo pa kor, duhet të kemi parasysh se kurrë nuk jemi vetëm, sepse në ato momente është duke u kryer një vepër e kishës dhe me kishën. Ndonse fizikisht mund të jesh vetëm, në ato qaste e gjithë kisha është e bashkuar në lutje me ty. Pra, kisha në lutje. Në këtë kuptim, liturgjia e orëve nuk është një veprim privat, por i përket të gjithë trupit të kishës. Liturgjia e orëve nuk është një ekskluzivitet i të kushtuarve. Kësaj lutje mund t'i bashkohen edhe besimtarit laik, jo të kushtuarit, mandje një gjë të këtill e porositë edhe kisha. Praktika gjithandej e kishës në përbot ka treguar se besimtarit laik të përshpejtshëm që e lusin liturgjinë e orëve janë shumë të kënaqur dhe ndjehen të bashkuar me kishën universale në gjithë botën, e ndjejnë më fort kishën, si një familje e vetme që i përkasin. Zakonisht, për besimtarit laik kisha porosit të lutën vetëm orët kryesore, që janë lavdet e mëngjesit dhe mbrëmsorja. Kuptimi dhe qëllimi i lutjes së liturgjisë së orëve është që ta shejtrojmë me lutje rrjedhën e ditës dhe njeriun, që është edhe qëllimi kryesor i liturgjisë katolike. Në këtë mënyrë, ne bëhemi liturg të kohës. E shejtrojmë kohën dhe atë e kuptojmë si kairos, që do të thotë si një kohë shpëtimi. Koha që na dhurohet është mbushur me dashurinë e Zotit e na përfshin neve në ritme hyjnore. Në kohë, ne bëhemi pjesë në historinë të dashurisë së Zotit, e bashkë me të i japim apo i dhurojmë asaj një sintoni dhe një harmoni melodioze. Sepse derisa ne lutemi, ne i rijapim jetë kujtesës së dashurisë së Zotit, e bëjmë të pranishëm dashurinë e tij, atë që ai e ka kryer dhe atë që e kryen pa pra në jetën e kishës, domethënë në secilin prej nesh. Të jesh liturg i kohës do të thotë të kremtosh dashurinë e Zotit për njeriu, të trasosh shtektimin e jetës së këtushme me hyjin që ndërton historinë e botës bashkë me ty. Ta bësh të pranishëm e ta lejosh të jesh i pranishëm hyj në rrjedhën e ditës, javës, muajit e viteve. Të jesh liturg i kohës do të thotë pra të bësh kohën kairos, ta bësh kohën si moment shpëtimi. Grishja e Jezusit për lutje. Ungjit na tregojnë se si Jezusi tërhiqej shpesh në shkretëtir dhe në mal, e atje lutej. Por këtë bënte edhe kur zgjohej herët në mëngjes në agim, apo edhe tër natën, në thonë ungjit se e kalonte në lutje
drejtuar Atit. Jezusi na ka ftuar që t'i përngjajmë atij, ta imitojmë shembullin e tij në lutje të përhershme e të paprashme, pa u lodhur, një lutje e përvujt, vigjilente, e qëndrueshme, bestare në mirësinë e Atit, e shenja e besimtarit. Apostujt shpesh kanë kujtuar këtë dëshirë dhe urdhër të Jezusit. Ata i shohim të bashkuar në urat në orën e 3, vetë Pietri rreth orës 6 u ngjit në terrac për të lutur. Gjithashtu, Pietri e Gjoni po shkonin në tempël për lutjen e orës 9. Bashësia krishter ishte e kujdesshme e pa përtesë në lutje, në urat e në ndëgjim, për vetësimin e mësimeve të apostujve. Kjo praktik, veprim, ishte e pranishme që në fillim, kur ende ishte gjallë Maria, Vizhra Mari, nëna e Krishtit. Po si është e strukturuar dhe e përbër liturgjia e orëve? Liturgjia e orëve ka 4 vëllime, apo 4 libra, që përshtaten me vitin liturgjik të Kishës Katolike Universale. Liturgjia e orëve është organizuar në orë apo në qaste të ndryshme, që e ndan ditën në 5 qaste, që latinisht janë quajtur officium. Secila orë apo officium është parapar për një qast të veçantë të ditës, pikrisht për ta shëtruar të tërën. Edhe pse do të duhet të luteshin secila në orë në momentet e caktuara, megjithatë kjo nuk do të thotë se për shkaqe objektive nuk mund të lutet edhe në orë të tjera të vëllitshme për lutsin. Referenca kryesore e liturgjisë së orëve në të gjitha 5 qastet janë 150 psalmet. Psalmet janë lutje dhe këngë të besimit së vjetër, të popullit të Zotit që i këndon në shërbesat e tyre në tempull dhe në sinagoga. Ato shprehin një gamë të madhe të shumë llojshme të shpirtit të lutjes. Vetë Jezusi i lutte ato, e të njëjtën e kanë bërë dhe apostujt, kisha e parë. Kjo traditë është ngulur fort në jetën e kishës deri në ditët e sotme. Kjo strukturë apo këto 5 qaste janë në këtë mënyrë: shërbesa e leximeve, lavdet e mëngjesit, ora e mesme, ora e 6, ora e 9, mbrëmsorja dhe pas mbrëmsorja. Çka përmbajnë gjitha këto 5 qaste dhe si janë të strukturuara? Shërbesa e leximeve është ora e parë, e parapart lutet në orët e hershme të mëngjesit në agim. Përherë fillohet me një himn, pas 3 psalmeve lexohen 2 lexime më të gjata se në orët tjera. Leximi i parë është një pjesë e përzgjedhur nga shkrimi i shenjtë, kurse i dyti një fragment nga etrit e kishës, nga patristika, shpesh edhe ndonjë pjesë e dokumenteve zyrtare të kishës, apo e ndonjë shenjti. Kur bie një festë e një shenjti apo shitreshe, atëherë zakonisht nga pjesa e parë, leximi i dytë, që mirret nga etrit e kishës, zëvendësohet nga ndonjë shkrim i shenjtit që kremtohet, dhe kjo lutje përfundon me lutjen e përmbyllëse. Kadenca apo ritmi i psalmeve është nga cikli i javëve, kurse 2 leximet e përcjellin ciklin vjetor. Lavdet e mëngjesit është lutja e mëngjesit dhe lutet në fillim të ditës. Struktura e kësaj ore e ka këtë rrjedh: ftesa, himni, 3 psalme që i paraprin antifonat, leximi i shkurtër nga Bibla, përgjigja e shkurtër, kënga ungjillore apo benediktus, lutja e besimtarve, atyyn dhe lutja përmbyllëse. Lavdet e mëngjesit ka një cikël 4 javor. Janë 4 javë që kanë të njëjtin ritëm dhe përsëriten. Por e diela i ka antifonat të veta të veçanta para këngës ungjillore. Në përgjithësi ato i kujton leximet e të dielës përkatëse dhe lutja e veçantë përmbyllëse. Ora e mesme është një orë që lutet gjatë ditës sipas orareve të caktuara, veçanërisht nga orët e përzgjedhura. Për shembull, në orën 9 të ditës e deri në mesditë lutet ora e 3. Në mesditë e deri në orën 3 bie ora e 6. Në orën 3 pasdite, që mund të lutet deri ka ora 6, lutet ora e 9. Këto janë orë treguese dhe jo detyruese. Në përgjithësi lutet vetëm njëra, vetëm e 3, vetëm e 6 ose vetëm e 9. Fillon me 3 psalme që janë të përbashkëta për 3 orët. Nëse do të luten në shumë se 1 orë, atëherë merren psalmet përplotësuese. Leximi i shkurtër dhe lutja e besimtarëve varen nga ora që lutet, pasi secila e ka të vetën. Edhe kjo orë
ka ciklin 4 javor përveç në kohë të forta liturgjike, kur mund të kenë ndonjë ndryshim. Mbrëmsorja. Është ora apo lutja e mbrëmjes, saktësisht në perëndim të diellit. Ka strukturën e njëjtë si lavdët e mëngjesit. Pas leximit të 2 psalmeve, lexohet kënga nga Beslidja e re. Pastaj vjen leximi i shkurtër, përgjigja e shkurtër, kënga ungjillore, Magnificat, lutja e besimtarëve, atyna dhe lutja përmbyllëse. Mbrëmsorja ka ciklin 4 javor, të njëjtin si lavdët e mëngjesit. Pas mbrëmsorja, është lutja e mbarimit të ditës, lutet para se të bijem në gjumë. Latinisht e quanin kompieta, që do të thotë përmbush, përmbarim apo përfundoj. Është lutja e fundit e liturgjisë së orëve dhe lutet si falënderim drejtuar Zotit për gjitha bekimet, hiret që e kemi përjetuar gjatë një dite dhe kërkojmë një pushim të qetë e të rehatshëm. Zakonisht në kohën e lutjes pas mbrëmsores bëhet shërtimi i ndërgjegjes. Secili lutës që e gjen çastin për ta bërë këtë mund të jetë para, pas leximit të shkurtër ose në fund të lutjes. Por se, sipas mendimit tim dhe unë preferoj që kjo të bëhej në fillim, para se të nisim lutjen, që pas një shqyrtimi të ndërgjegjes, pas zbulimit të gjitha atyre të mirave dhe jo të mirave që i kemi bërë gjatë një dite dhe i kemi zbuluar duke shqyrtuar ndërgjegjen tonë, atëherë gjitha këto ja paraqesim në lutje Zotit në këtë pas mbrëmsore. Struktura e kësaj ore ka këtë rrjedh: ftesën, himnin, 2 psalme, leximi i shkurtër, përgjigja e shkurtër, kënga e Simonit apo Nunc Dimittis, lutja përmbyllëse dhe përfundon me një lutje Virgjës Mari, që janë, si për shembull, të fali Mari, në mbrojtjen tënde, të fali mbretëresha e të tjera. Dhe në këtë mënyrë, kisha në gjitha pjesët e ditës e shejtron me lutje të veta rrjedhën e kohës. Të mundohemi edhe ne në mënyra të ndryshme gjatë kësaj kohe derisa jemi me një farë mënyre të detyruar të qëndrojmë në shtëpi. Edhe kemi më shumë kohë për t'i kushtuar vetvetes dhe lutjes raportit tonë me Zotin, të mësojmë edhe një pasuri të madhe që kisha e ka, që është liturgjia orëve. Një lutje që meshtarët, i përzhvijit, motrat e nderit, rregulltarët e lusin për çdo ditë. Dhe kështë e lusin në emër të kishës. Dhe gjithashtu i kanë besimtarët e vetë në këtë lutje. Por kur besimtarët bashkohen me këtë lutje, me një farë mënyre e ndjejmë edhe një fuqi më të madhe, duke kuptuar se çdo besimtar apo ata të cilët në bashkohen në lutje bëhen një fuqi dhe një zë më i fuqishëm para Zotit për nevojat që ne i kemi. Pra, shpresoj që këto të dhëna, të shkurtëra, të përgjithshme, të jenë një ndihmës dhe një nxitje për të kuptuar dhe për të marrë me këtë lutje dhe për ta praktikuar në jetën tonë si një ushqim që mund ta hyjë në punë në rritjen tonë shpirtërore. Ishte me ju Don Fatmir Kuliçi. Qoftë lëvduar Jezu Krishti.